السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجيت مشيش مت مشروسيت فلندريمة تتاكوين وتم الله تفوشي بلوت Paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, duke filluar nga mësimi i kaluar, kemi filluar të ndalemi në ajetet përkatëse të cilat flasin për Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe kemi thënë që mirësia e njohjes së Allahut subhanahu wa ta'ala kthehet në besimin e besimtarit, kthehet në zemrën e tij dhe në përkushtimin e tij ndaj Allahut fuqiplot. Se sa më mirë që robi ta njohë Allahun fuqiplot, aq më shumë do t'i përkushtohet atij me adhurim, dhe aq më shumë do ta ndjejë këtë adhurim në zemrën e tij. Dhe sa më i madh tjetë Allahu ke zemra e robit, aq më i mirë do jetë njeriu në jetën e tij dhe në adhurimin e tij ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Në mësimin e kaluam dalum tek një sure e madhe, të cilën i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka cilësuar si një të tretën e Kur'anit, dhe ajo është surja Ikhlas, Kul huwallahu ahad. Sot me lejnë Allahut subhanahu wa ta'ala do të ndalojmë në një pjesë tjetër të Kur'anit, në atë që quhet ajeti më i madh i Kur'anit, famëlart, sikur se transmetohet në hadithet të sakta nga i dashmijon sallallahu alaihi wasallam. Ajo është ajeti Kursia. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wama fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wama khalfahum, wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Një ditë prej ditëve, prej ditësh i dashmion sallallahu alaihi wasallam i thot Ubay ibn Ka'b, njëri nga sahabët e mëdhenj, njëri nga sahabët e nderuar, i thot: o Ubay, kush është ajeti më i madh në librin e Allahut? Thot Ubay: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Dhe thuat, fa dharaba ala sadrihi, e goditi i dërgumi Allahut Ubay në kraharar. Dhe i thot, lijehnike l'ilmu ebel mundhir. Dhe thon, sa mirë, takzosh dhien, i pafsh hajrin, si me thon, kësa i dhije që të ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, o eba mundhir. Pra, kjo në këtë hadith të rëgohet qartë edhe se Ubay ka qenë njëri nga dietarët e sahabeve përsa i përket Kur'anit famëlart, përsa i përket Kur'anit famëlart. Edhe gjithashtu Ubay është edhe nga transmetuesit e Kur'anit që rivajetet ose zinxhiri i leximit të Kur'anit nga koha sotme arrin deri ke Ubay. Është Ubay, është Zeid ibn Thabit, është Aliu radhiyallahu anhu, është Uthmani, është Omeri radhiyallahu anhum jami'an, prej sahabeve të cilët na kanë përcjell neve më së shumti Kur'anin famëlar. Pra, në këtë hadith marrim edhe diçka tjetër. Dhe kjo është që
Disa pjesë të Kur'anit, ndoshta për shkak të kuptimeve që ata japin, mund të jenë më të mira se disa pjesë të tjera. Se këtu flitet për madhështinë Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe prandaj i dashmi Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka cilësuar si ajetin më të madh në Kur'an. Ka dhe i diçka tjetër plus, që i dashmi jon na ka thonë se në këtë ajet gjendet emri më i madh i Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe sikur se transmetohet në hadithe të sakta, ai i cili e lut Allahun subhanahu wa ta'ala me këtë emër, Allahu me madhninë e vet i përgjigjet ati, dhe të komentimi dë ndalemi i qik më gjërë. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu la ilaha illa hu. Me të vërtet Allahu është ai i cili nuk meriton të adhurohet tjetër kush përveç ti. Dhe ne kemi jemi ndalur edhe ke kuptimi fjalës la ilaha illa Allah. Pra kjo është shenja e adhurimit. Pra çdo adhurim, çdo për kushtim, çdo bindje, kujt i takon? I takon vetëm sa Allahut subhanahu wa ta'ala. Vetëm ai e meriton që robi ti përkushtohet dhe ti përulet me adhurim. El Hayyul Qayyum. El Hayyul Qayyum. I përjetshmi. I gjalli. Nuk e ka gjallnin nga mos ekzistenca. Ka qenë para çdo gjëje Allahu subhanahu wa ta'ala. Është dhe do të jetë. Dhe sikur se thuhet në Kur'an, ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala, limenil mulkul jeum, i kujt është mbretërimi në këtë ditë. Pra mbasi të shkatrohet dhe të bëhet kiameti, do të thot Allahu subhanahu wa ta'ala, limenil mulkul jeum, kujt i takon pushteti në këto momente. Askush nuk përgjigjet. Të gjithë janë shkatru me lejen dhe me emrin Allahu subhanahu wa ta'ala, lillahi l-wahidi l-kahar, por se kjo mbretëri, kjo sundim, i takon vetëm sa Allahut subhanahu wa ta'ala. El-Qayyum, ai i cili gjindet për gjithë shka, ai i cili nuk ka nevoj për askënd, ai i cili të gjithë krijesat kanë nevoj për te. Dhe pandaj kanë thënë edhe disa nga dietarët që El Hayy El Qayyum, të dyja bashk janë emri më i madh i Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe në Kur'anin famëlart është janë përmendur të bashk El Hayy El Qayyum në tre vende në Kur'an, në ajetin Kursi, në fillimin e surës Ali Imran, ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Dhe në surën Taha, ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa anatil wujuhu lil-hayyil qayyum, wa qad khaba man hamala dhulma. Dhe ju përulën fytyrat atit që është i përjetshëm dhe i gjinshëm dhe nuk ka nevoj për askënd, wa qad khaba man hamala dhulma, dhe mirë për atë i cili mbart me veten e vete ditën e kiametit zullum dhe padrejtësi. Vëllezër dashur, kur robi e ka konceptin të qartë, kur e njeh Allahun subhanahu wa ta'ala, kur e di se Allahu subhanahu wa ta'ala është i përhershmi, asgjë nuk është e përhershme në këtë dynja, atëherë ati i qetësohet zemra. Në qovë se vjen koha dhe ti shikon dita ditës që zulumi shtohet, dije se kjo e ka i fund, sepse vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala është i përhershmi. Në qovë se ti ke nevoj për i diçka dhe e din se Allahu subhanahu wa ta'ala e ke të gjinshëm për çdo gjë, sikur me të hardh dikushi dhe me të thonë, një gjë këtu, për çdo problematik që do kesh, ke këtë numër telefoni, ke filonin, nuk do ta morësh në telefon në një moment, në çdo kohë të ditës ose të natës, vetëm se do të përgjigjet dhe do të zgjidhë hallin. Atëherë si do të ndihesh ti? Do ndihesh në vendet tate pak siguri. Mos më thon shumë, je rrin i qet. Po si i bëhet puna? Kur robi e din se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka për herë mas veti, dhe e ndjen që
në qoftë të saj do të trokasi derën, do t'i lutet Allahut subhanahu wa ta'ala me përkushtim, do t'i mbështetet ati, e si val do t'jetë puna këti robi, pra kthehet në mirësi tek besimi jon, pra sa më shumë, kur ti e nin, madhështin Allahut subhanahu wa ta'ala, atëhera aq më i qetë është zemra jote. La të khuduhu sinetun wala neum, nuk e kap atë kotja dhe as gjumi. Dhe thoti dashmion sallallahu aleyhi wasallam, inna Allah la jenam, wala jen bëgi lehu en jenam, me dëvërtet që Allahu nuk flen gjumë, nuk ka dëshim, nuk flen Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe nuk i duhet ati që të flej. Robi, kur lodhet, ka nevoj për qikë qëtësi. Mirë po, tek Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka vend për magësi, nuk ka vend për lodhje. Dhe në një shembull që ka ndodhur me të dërgumin e Allahut Musain alayhi salam, e urdhëroi Allahu subhanahu wa ta'ala që për t'ia vërtetuar një gjë të tillë dhe ta kuptoi ai me mendjen e vet. E urdhëron Allahu subhanahu wa ta'ala që të marri dy gota me ujë dhe ti majnë njërën me dorën, njërën me dorën tjetër, dhe të rri qutë, mos flej. Filoj, robi në ato fillimet e punës, ka i qikë zel, ka i qikë fuqi, dhe rrinë normal. Mirë po me kalimin e kohës, mas i ulodh, dhe kapi i qikë kotja Musain a.s. u thyen. Dhe qëfa i thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, e si i bot halli qejve dhe tokës, në qovë se madhështina Allahu do të kapte kotja, ose do të zinë të gjumi, do të shkatron të gjithë shka. Pra, për Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka vend, sepse aje është i ploti, pat meta. La të khuduhu sinet unë vala neun, lehu ma fisse ma wati wa ma fil ardh. Allahu subhanahu wa ta'ala posedon gjithçka ka në qiell, prej melajkeve, prej gjindve, prej çdo krijese që ne e shohim. Wa ma fil ard, edhe çka ka në tokë, prej gjitha këtyre gjallësave. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala ta ati janë, të madhështisë ati janë. Nuk i kanë posedim askushi tjetër përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, kul me rabbu s-semawati s-seb' wa rabbu l-arshi l-adhim. Thuaj, kush është zoti i qejve, i shtatë qejve, kush është zoti i arshit madhnushëm? Vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala, gjithë të krijesat mdoja, e ka një krijus madhështor. Men dhellezi jeshfe'u indahu illa bi idhni. Allahu subhanahu wa ta'ala ditë në kiametit, disa nga besimtarët ose disa nga profetët do t'i bëjnë ndërmjetësues në ato momente. Mirë po, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, askujt nuk i takon ndërmjetësimi, askush i nuk mund të ndërhyjë në këto momente, vetëm se me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Si thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Nebe, la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Në ato momente askushit, askujt nuk i lejohet me fol, vetëm sa atit që Allahu subhanahu wa ta'ala i jep leje. Edhe ndërmjetësimi në ato momente do të jetë vetëm se mbasi t'i japi Allahu subhanahu wa ta'ala leje. Do të shkojnë njerëzit në ato momente, ditën e kiametit, do të shkojnë, do përplasen të gjithë profetët me radhë, duke filluar nga baba i njerëzimit Ademi alayhi salam, dhe do t'i gjejnë kur njerëzit shohin ata që janë më të mirët, i gjejnë që kanë një hall, kanë një siklet të madh. Shkojnë ke Ademi dhe u qan atyre atë gjunahin, gabimin që bëri kur ai kundërshtoi urdhrin e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe hëngri prej pemës së ndaluar. Akoma e ndin atë ligështin e kësaj, e këtij gabimi. Kalojnë ke Nuhu dhe tek profetët me radhë derisa arrin tek profeti sallallahu alaihi wasallam
dhe i jep leje Allahu subhanahu wa ta'ala që ti bëj sejdë nën arshin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe çfarë thotë dashmion sallallahu alaihi wasallam? Pa hap Allahu me madhninë vet prej lavdatave ndaj Allahut dhe madhërimeve të tij shumë derisa i thuhet profetit sallallahu alaihi wasallam ngrehu kërko të t'jepet, kërko ndërmjetësim të t'jepet leja ty të ndërmjetësosh të krijesat. Pra, pa marr lejen nga Allahu subhanahu wa ta'ala, në atë ditë askushi nuk ka mundësi të ndërmjetësoj vetëm se me lejen e Allahu subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allahu subhanahu wa ta'ala është i gjithdijshmi për çka ka qenë dhe për çka do të jetë. Nuk ka asgjë që do dali jashtë nga dija Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'. Allahu me madhninë vet nuk i ka dhonë prej dijeve njerëzve vetëm se atë që ka dash. Kur Allahu subhanahu wa ta'ala krijoi Ademin alayhi salam dhe donte me u tregu me lajkeve vendin dhe rëndësinë e Ademit alayhi salam, thot Allahu subhanahu wa ta'ala ja mësoi Ademit të gjitha emrat dhe pastaj i pyeti me lajket: "Na jepni, na folni një herë për këto, për emrat e krijesave, e gjërave." Çfarë thon me lajket? "Ne nuk dim gjë, illa ma allamtana." Vetëm sa atë që ti na ke dhënë neve informacion, na ke dhënë dije. Pra, neve njeriu nuk ka mundësi me pas njohuri ose informacion, vetëm ai sa Allahu subhanahu wa ta'ala i ka dhënë atyre dije. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam nuk folte për i diçka derisa të zbriste shpallje prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe ka shumë prej gjërave të cilat ne nuk i dim. Ashtu si kurse neve për xhenetin nuk dim vetëm se pak. Dhe thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam për xhenet, ka atë që se ka pas hyu, nuk e ka ni, nuk e di zemra, as nuk i ka shku me një robit. Se robi nuk mund të përfitoroj një diçka, vetëm se në qovë se e ka marrë informacionin me të pame, me të njume. Vetëm atëherë ti mund të përfitorosh i diçka, po në qovë se ti nuk ke pa në i herë në gjo, os as nuk e ke një gju, atëherë ti nuk e mundësi të formosh një informacion të sakt. Dhe prejt një gjumës është edhe shpalja nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë Allahu me madhninë vetë, wa jes elune ka anir ruh, dhe të pyesin ty për shpirtin. Kulir ruhu min emri rabbi, me dëvërtet shpirti është prej qështje sa Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe nuk ju ka dhon juve informacion vetëm se pak. Wa ma utitu min al ilmi illa qalila, dhe nuk ju ka dhon Zoti dije, informacion për shpirtin vetëm se pak. Po kështu është informacioni që ne kemi, dija që ne kemi për Allahun subhanahu wa ta'ala. Neve nuk mund të flasim nga mendja jonë, porse mund të flasim për Allahun subhanahu wa ta'ala. E njohim Allahun subhanahu wa ta'ala vetëm nëpërmjet ati informacioni që ai na ka përcjell tek ne, që e gjem të Kur'ani famëlart dhe të kësuneti profetit sallallahu alaihi wasallam. Wala ju hejtune bi shejim min ilmihi illa bima sha, wasia kursijuhu samawati wal ard. Kursia ka përfshi, ka përmshtjel gjithë qka ka në qjel dhe në tokë. Thot Allahu subhanahu, thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, që e tokë për para kursie së Allahut subhanahu wa ta'ala, ka që thonë është dhia, ka që thonë është vendosja e këmbëve, sikur se transmetohet nga Ibn Abbas radhiyallahu an, thotë gjithë të krijesa para kursies asi me qenë një unaz në shkretin, dhe kursia përpara arshit Allahut subhanahu wa taala është si me qenë një unaz në shkretir. Pra kur robin i gjon për madhështinë e këtyre krijesave dhe shikon madhështinë e këtyre krijesave që ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala në qiell e në tokë, e njeh se sa i madh është Allahu subhanahu wa ta'ala.
wala yauduhu hifdhuhuma, nuk e lodh Allahu subhanahu wa ta'ala mirëmbajtja, rujtja atyne, se lodh Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe sikur se thot Allahu i madhëruar në librin e tij famëlart, wa ma massana min lughub, tregon Allahu subhanahu wa ta'ala se ka kriju gjithçka, dhe wa ma massana min lughub, nuk na kapi neve lodhje. E si të lodhet i gjithë fuqishmi, e si të lodhet i plot pushtetshmi, kur ati i mjafton që thot kun, feje kun, bëhu dhe bëhet. Por se kanë thonë djetarët, kjo qështje është midis kafit dhe nunit. Kun, folja, bëhu, dy gërma ka, kafin dhe nunin. Kun, midis kafit dhe nunit, Allahu subhanahu wa ta'ala, bën gjithë shka, wa huwa al-aliyyul azim, dhe Allahu është i lartë madhnishmi dhe më i madhi. Dhe me këtë fjalë i lartë madhnishmi, Allahu subhanahu wa ta'ala donë me tregu se ai është lartë gjdo krijese. Gjenë disa që thonë, menojnë thonë, Allahu subhanahu wa ta'ala është kudo. Mirë po kësa i bime qenë me menu keq për Allahu subhanahu wa ta'ala. Se robi në është a gjendet edhe në vende jo të mira, në vende të kia. A pse ti me Allahu subhanahu wa ta'ala i edhe në këtë vend keq? Por se Allahu subhanahu wa ta'ala është lartë krijesave të ti, ama me gjithë ne, gjendet, atë po, dija e Allahu subhanahu wa ta'ala, po Allahu subhanahu wa ta'ala gjendet jashtë krijesave, lartë krijesave të ti, wa huwa al-aliyyul azim, është lartë krijesave Allahu subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahun me madhninë e vetë, që të na japi neve prej mirësive dhe begative të ti. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ta pastroj besimin ton. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bashkoj kështu si kur se jemi në nënhijen e arshit të ti, ditën e kiametit. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.